mirë, do t'jemi në komunikim të drejtë për drejtë me zotin Adrian Cevici, ekspert ekonomie. Mirëmbrëma zoti Cevici, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Do ta nisim bisedën pikërisht me materialin që sapo anoncuan zoti Cevici. Probleme e ende shfaqen për marrjen e pagave të luftës. Çfarë po ndodh sipas jush deri më tani? Unë mendoj se kjo vjen edhe nga një mungesë aftësie dhe eficiencë e administratës fiskale dhe tatimore, sepse në fakt u bën disa javë që është anoncuar edhe paga e luftës, edhe pagesa prej 40.000 lekësh të reja për ata që janë pa punë. Në fakt, sot nga njoftimet e fundit del që mbi 85% e atyre që potencialisht duhet ta përfitojnë kanë aplikuar dhe janë miratuar dhe duhet filloj procesi i dhënjes së kësaj page, por nuk justifikohet kjo vonesë kaq e madhe për një mas që gjithsesi duhet ishte shumë e shpejtë dhe shumë më eficiente, sepse përderisa bëhet fjalë vetëm për një pagesë të vetme, qoftë për pagën e luftës për ata që janë të vetë punësuar ose u gjendën pa punë, po dhe punonjësit që humbën punën në biznese të caktuara me pagën 40.000 lekë, besoj që ritmi duhet të jenë më të shpejta, që kjo pagë të jepet dhe të kalojë sa më shpejt përfituesve të tyre. Çdo vonesë me natyrë burokratike ose administrative e komplikon më shumë situatën dhe rëndon edhe gjendjen e këtyre njerëzve që janë nevojtarë përse i përket qoftë edhe kësaj pagese minimale. Ndërkohë, zoti Cevici, edhe ditën e sotme është miratuar një tjetër listë për hapje në një sër aktivitetesh. Megjithatë, deri më tani, pra me lehtësimin e masave të ndërmarra nga ana e qeverisë, duket se vërtet janë rihapur aktivitetet e këtyre bizneseve, por në kuadër të izolimit të qytetarëve, ata nuk kanë punë. Çfarë ndodh në tilla situata? Vijon të thellohet ende kriza ekonomike? Po, kriza vazhdo të thellohet, natyrisht me një ritëm pak më të ullët, sepse qoftë minimalisht disa aktivitete kanë filluar që të funksionojnë, po gjithsesi kjo është një fazë e ndërmjetme, shumë e ndërthurur me kujdesin sanitar dhe shëndetësor për të vazhduar me frenimin e përhapjes pandemisë, po gjithsesi fillimi i biznesit është një element minimal, të thoja unë, në këtë rrugë, sepse jo vetëm që akoma një pjesë e madhe konsumatorëve edhe banorëve, qoftë qyteteve apo të fshatëve, janë në izolim. Nga ana tjetër, akoma konsumi nuk ka marrë trajtat normale si para pandemisë, sepse vim nga një periudhë gati 5-10 ditore dhe avash-avash po bëhet edhe 2 muaj ku ka ndryshuar dhe struktura e konsumit, duke u reduktuar në nevojat bazë dhe në ato lloj konsumi që të mundsonte edhe qenia në karantinë. Nga ana tjetër, ka dhe një fenomen tjetër që ne duhet ta marrim pak më shumë konsiderat. Vërtet që ne hapim disa biznese gradualisht, po ky gradualitet duhet përmbajë edhe një lloj lidhje dhe grupet bizneseve që funksionojnë në raport me njëri tjetrin. Dikush prodhon një lëndë parë, dikush ofron një shërbim. Nëse ne i hapim sipas një radhe thjesht dhe vetëm të lidhura me reduktimin e mundësisë së përhapjes së koronavirusit, atëherë me siguri që edhe vonesa në kohë që bizneset fillojnë normalisht punën e tyre do jetë më e madhe se tani. Kjo po ndodh edhe në vende të tjera, është një debat shumë i madh edhe në Greqi, edhe në Itali, edhe në Serbi, edhe në vende të tjera, se si do jetë rradha dhe si do jenë grupet e bizneset që do hapen, që nga njëra anë mos cënohen në standarde dhe protokolle sanitare, po nga ana tjetër bizneset kanë mundësi të funksionojnë normalisht, sepse duke qenë në shumë halka të lidhura me njëra tjetër, natyrisht mjafton një ose dy halka që mos janë të hapura dhe gjithë zinxhiri i bizneseve ka shumë vështirësi që të funksionojë pavarësisht se konsiderohet biznesi i çliruar ose i hapur për të filluar aktivitetin. Mendoj që ne duhet ta marrim më shumë konsiderat faktin se si dhe sa janë të lidhura këto biznese me njëra tjetrën. Edhe sipas jush kjo skem është e saktë, është ajo e duhura që do të cilte më pas një kronologji të themi dhe një zinxhir pikërisht të ecjes lëvizjes së motorit të ekonomisë? Apo duhet përmirësuar disi? Mendoj që duhet përmirësuar në atë drejtim që thash që ne ta shikojmë dhe të analizojmë edhe lidhjen e bizneseve me njëri tjetrin dhe jo thjesht të bëjmë lehtësim gradual javë pas jave, duke filluar nga ato biznese që kanë më pak kontakte dhe mund të respektojnë më mirë protokollet sanitare dhe shëndetësore, deri ke biznese që janë më masive, ku dhe rreziku është më i madh. Po gjithsesi, duke vënë në ekuilibër dhe në balancë
edhe rrezikun që paraqet kontrolli I pandemisë, po dhe rrezikun po kaq të madh që paraqet një ekonomi e dobët që vazhdimisht humbet nga njëra ditë në ditën në këtë situatë. Mendoj që tani ka ardhur koha që vëmendja të jetë më e madhe në mënyrën se si do rikthehet në funksion normal ekonomia dhe konsumi, natyrisht duke respektuar ato rregullat që thamë, po gjithsesi në plan parë të çdo lajmi ose kronike ose shqetësimi duhet fillojë të jetë ekonomia dhe biznesi, sepse dëmi që bëhet nga njëra ditë në tjetër mund të jetë shumë i madh dhe vështirësisht të rikuperueshëm, qoftë për një periudhë disa mujore ose një vjeçare. Zoti Civici, kemi dy paketat prezentuara deri më tani. Një debat I jashtëzakonshëm flasim nëpër panele apo në analiza të ndryshme. Dikush mbron tezën se këto dy paketa janë të jetë funksionale dhe shërbejnë më së miri për të kaluar këtë krizë pandemie globale, nga ana tjetër ka dhe nga ata cilët e kontestojnë se nuk janë funksionale dhe nuk shërbejnë, përkundrazi janë edhe të pamjaftueshme. Sipas opinionit tuaj dhe sipas ekspertizës së një ekonomisti që njeh me detaje të tilla situata, çfarë është bërë mirë në këto paketa dhe çfarë duhet të rikuperohet? Çdo lloj pakete ka atë filozofinë dhe objektivin e saj. Praktikisht në Shqipëri, të dy paketet e para në masën ndërmuese të tyre kanë pasur objektiv social, në sensin që kërkonin, qoftë minimalisht, sepse mund të ishin edhe më të mëdha dhe më të gjëra natyrisht, por qoftë edhe më minimalisht garantonin mbijetesën, garantonin konsumin dhe të gjendeshin njerëzve më nevojë, duke filluar nga shtresat më të varfra deri ke një pjesë e madhe punojësve që ngelen pa punë. Një pjesë e vogël e këtyre dy paketave ishte drejtuar dhe destinuar direkt për ekonominë ose për biznesin, si mbështetje direkte apo indirekte. Me përjashtim të garancisë sovrane për kredin për bizneset, edhe marje për si për disa kostove, si që ishte rasti I përqindjes enormat interesit për këtë kredi nga ana e shtetit, pak ka pasur lëvizje të tjera që shkonin në favor të bizneset. Përveç disa shtyrje dhe detyrimeve të pagesave dhe në një anullim minimal, për kryesisht në disa taksat të pushtetit të vendor, ne nuk është se kemi bërë një paket specifike të ndjeshme nga biznesi në këtë situatë. Është folur vazhdimisht që duhet të jetë një paket C, një paket e destinuar pothuajse tërësisht sipas nevojave të biznesit. Dhe po t'i referohemi edhe vetë pasqyrës situatës që bëjnë shoqatat apo organizatat ndryshme të bizneseve, nevojat që ato kanë dhe situata që po kalojnë është shumë e rëndë, nuk mund të kaloj thjesht duke shtyrë ditët, duke menduar që ndoshta mas 1-2 apo 3 javësh situata do përmirësohet dhe do kthehemi në normalitet. Një pjesë e madhe e bizneseve shqiptare, sidomos turizmi, transporti ose ndonjë biznes tjetër, do ketë shumë zor që të kthehen në situatë normale, qoftë edhe mas disa muajve. Pra unë mendoj që natyrisht ne kemi gjithë kufizimet tona buxhetore, vështirësitë për të gjetur likuiditet, detyrimin që të shtojmë borxhin që të përgjigjemi disa kërkesave, por gjithsesi mendoj që është e nevojshme edhe tani që duket sikur situata po shkon drejt zbutjes, një paketë C e destinuar me detaje për të mbështetur shumë biznese që janë vërtet në vështirësi serioze, dhe ne kemi qartë që shumica e bizneseve shqiptare janë biznese të dobta, biznese me pak rezistencë për sa I përket këtyre goditjeve të kësaj natyre që zgjasin 2 muaj, 3 muaj ose 4 muaj, dhe mendoj që ndërhyrja dhe ndihma e shtetit, ashtu siç po bëjnë dhe shumë vende tjera, jo detyrimisht vende të pasura me shumë mundësi, po dhe vende të ngjashme me ne, duke filluar me Serbinë, me Kroacinë, me Maqedoninë, me Greqinë, që po bëjnë paketa më specifike në funksion të bizneseve me objektiv, jo thjesht që t'i kompensojnë biznesit çdo humbje. Pra biznesit funksionoj sigur s'ka ndodhur asgjë, kjo nuk mund ndodhi dhe është e pamundur që të ndodhi, po këto paketa për biznesin e mbajnë biznesin në një gjendje konservative, si thua, nuk e lënë që të falimentoj, e mbajnë gati që në momentin që situata fillon dhe përmirësohet, edhe ai rikthehet gradualisht në situatën e tij normale, sepse nëse lejohet të përkeqësohet, duke I detyruar që të paguajë gjithë detyrimet, duke qenë detyruar që të mbajë edhe punonjës që nuk I mban dot sepse nuk ka aktivitet prodhues, duke pas parasysh që import-eksportet janë bërë më të vështira dhe më të zorshme në këtë periudhë, që klientela ka ndryshuar, po dhe shumë kontrata që ka me jashtë Shqipërisë, që një pjesë e madhe bizneseve tona kanë janë
të anulluara, të shtyra ose të ndryshuara. Natyrisht këto lloj biznese kanë nevojë për një mbrojtje që mos shkojnë drejt falimentimit. Dhe mendoj që paketa C mund të jetë një paketë shumë mirë për të realizuar këtë objektiv. Se ka një keqkuptim nga njerëzit edhe në diskutimet që ne bëjmë, kërkohet që biznesi të plotësohet çdo lloj kërkese. Kjo është e pamundur edhe në parim, po edhe për situatën financiare dhe monetare dhe mundësitë që ka shteti dhe qeveria shqiptare. Por kjo do të thotë që në një paketë të ardhshme, shumë nga nevojat që biznesi i ka parashtruar dhe një pjesë e tyre, them drejtën, janë minimale, nuk është se në një kërkesë shumë e madhe, duhen marrë në konsiderat në mënyrë të detajuar, rast pas rasti, edhe në një kohë sa më të shpejtë, sepse nëse situata vazhdon të përkeqësohet për në 2-3 javë ose 1-2 muaj të ardhshëm, shumë biznese vërtet mund ta kenë pothuajse të pamundur të ringrihen dhe të fillojnë aktivitetin e tyre. Dakor, të qartë, zoti Civici, megjithatë ju e përmendët pak, transporti, bujqësia dhe turizmi mund të themi se janë tre shtyllat kryesore zhvillimit të ekonomisë së vendit. Dhe në këto kushte, nëse pa diskutim është e pamundur që të plotësohen gjitha kërkesat e biznesit, por minimumin e kërkesave, sidomos të paktën në këto tre kategori kaq të rëndësishme, a duhet që qeveria të implementojë një skem specifike për zhvilluar pra ekonominë dhe për të mos e thelluar më shumë krizën? Po, natyrisht që po, këtu do përjashtoja, ose është përjashtuar deri tani, deri diku bujqësia dhe agroindustria, ku ka pasur ndërhyrje minimale ose nuk ka pasur ndërhyrje fare. Kemi parasysh që dhe pagesën e luftës dhe pagesën e si gjithë sektori bujqësor dhe sektori i përpunimit, agropërpunimit duket i përjashtuar, sepse nuk është pjesë e kësaj skeme. Nga ana tjetër, sektori i turizmit duket sektori që është prekur më shumë, dhe të mos harojmë që në vitin e kaluar kontributi i turizmit në ekonominë shqiptare ishte rreth 1.7-1.8 miliardë euro, që është një kontribut i konsiderueshëm në rritjen ekonomike dhe në punësimin e vendit. Dhe nga ana tjetër, po të shikojmë strukturën e turizmit, gjithnjë më tepër i shtohen dhe turistët e huaj, qoftë nga vizat shqiptare, qoftë edhe turistët e huaj nga Europa ose nga vende të tjera. Këtë vit do jetë shumë e vështirë në radhë parë që të ketë një sezon turistik normal, por në radhë dytë, nga deklaratat që kanë bërë dhe vende të ndryshme, Franca deklaroi që deri në shtator mund mos t'i hapi aeroportet dhe linjat e transportit, Çekia deklaroi që ndoshta deri në dhjetor vendi do jetë i mbyllur për hyrje daljet. Nënkupton që ne do kemi një sezon turistik i vetmi shpëtimi i cili do jetë turizmi i brendshëm. Në këtë sens, ato familje shqiptare që do kenë mundësi financiare, po që do vendosin të bëjnë pushime, ndoshta do jetë ndihma më e madhe që ne mund të japim këtij sektori nëse do stimulohet turizmi i brendshëm. Pra, mos harojmë që vërtet Shqipëria përfiton 1.7-1.8 miliardë, që është piku maksimumi i të ardhurë nga turizmi, po edhe vetë shqiptarët harxojnë rreth 1.2-1.3 miliard euro çdo vit duke bërë turizëm jashtë shtetit. Ndoshta ky është vit për një patriotizëm, do thoja, ekonomik që të reflektohet në sektorin e turizmit, që ne të gjithë bashkë të kontribuojmë sa është e mundur për ta mbajtur këtë sektor në punë, për të rritur nivelin e punësimit, për t'i dhënë sens gjithë investimeve që ka bërë sektori turistik. Ndërsa sektori transportit do jetë shumë i lidhur dhe me evolucionin e pandemisë, sepse është ndoshta sektori ku ka gjendjen dhe afërsin më të madhe njerëzve me njëri tjetër dhe rreziku potencial është i lartë. Besoj që do jetë një sektor që do vazhdoj dhe për një kohë gjatë ta vuaj këtë situatë, ose nuk kërkohet që në javët apo në muaj në vazhdim të bëjnë ndryshime të rëndësishme me natyrë strukturore, të shtohet numri automjeteve, të paksohet numri njerëzve një autobus ose në një mjet tjetër transporti, derisa të mbarojë kjo situatë. Po të tre sektorët më duken sektor shumë delikat, ndoshta sektori bujqësisë ka më shumë shanse që të dalë më shpejt nga situata, por vetë dhe natyrën që ka bujqësia shqiptare, që është një bujqësi kryesisht familjare me ferma individuale, dhe në këtë mënyrë prodhimi mund të vazhdojë edhe normalisht pa në një ndikim shumë të madh. Ndikimi mund ta ketë pastaj në rrjetin tregtar dhe në tregtimin e... Po, sepse do duhet që të sigurohet një treg, pra ku të shesin produktet e tyre. Ja, kjo është një element ku kërkohet një ndërhyrje më energjike
e shtetit në këto momente, pikërisht për të zgjidhur këtë lloj hallke që mund ta ndihmonte shumë sektorin bujqësor dhe agropropunimin në këtë situatë. Profesor Civici, ju falenderoj shumë për këtë ndërhyrje, do të jemi në të tjera komunikime së bashku, pritet që nga java e fundit e majit do të ketë edhe paketën e tretë, sikundër ka anoncuar kryeministri Rama, ama të shohim se çfarë do të përfshihet në këtë paketë. Faleminderit shumë. Shumë domosdoshme. Faleminderit edhe juve.